Ashtu e bëri jetën, ashtu si çdonte deri në fund, deri ditë të fundit të jetës tij. Ndërkohë, ne do të flasim për Uma Thurman, e cila së fundmi është njëra nga viktimat, do thonë, e Weinstein. Po. Edhe kjo. Ore, po pse dalin kaq me vonesë? Sinqerisht, domethënë këtë nuk e kuptoj fare.